Ne duhet të kuptojmë që sot nuk përballet Lulzim Basha me Edi Ramën, po përballemi ne, qytetarët Vlonjat, qytetarët e Shqipërisë, ai papuni, ai mësusi, ai biznesmen i vogël që ka mbyllur biznesin, biznesmeni i mesëm, përballen qytetarët, përballen fermerët me Edi Ramën dhe me sektin e tij. Është një përballje në cilën natyrisht fitimtar do dalim ne. Do dali shumica, do dalim ne qytetarët, ne që mendojmë për të ardhmen, ne që besojmë në programin e Partisë Demokratike, besojmë në leadershipin e Partisë Demokratike. Këto zgjedhje si rallë herë tjetër kanë ravizuar një program perëndimor të Partisë Demokratike. Të gjitha vendet perëndimore, partit në fushata gjykohen nga programi i tyre, nga përmbajtja, nga ajo çfarë u afrojnë qytetarëve, jo nga batutat që lëshon lideri i partisë, jo nga trysnit, jo nga presionet që bën ndaj qytetarëve, ndaj administratës, jo nga ai kontrolli i imët, jo nga ai kontrolli si një Big Brother i madh se kush bën like në Facebook-un e kandidatëve të opozitës dhe kush jo, se kush merr pjesë në takime apo jo. Partitë politike gjykohen nga programi dhe ky program ofertë që Basha ka paraqitur për qytetarët shqiptar është një program gjithë përfshirës, është një program i cili i rok të gjitha fushat. Janë 57.000 ose 30% e banorëve të qarkut të Vlorës, të cilët janë larguar nga qarku i Vlorës. Pse janë larguar? Janë larguar nga varfëria, janë larguar nga mungesa e punësimit, janë larguar nga pamundësia për të zhvilluar biznesin e tyre. Janë larguar në shkurt nga keq qeverisja. Vetëm në këto 4 vite, 2016-2020, kemi 5300 biznese, biznese të vogla të cilat kanë mbyllur dyert. 39.8% e popullsisë së shqiptarëve, e qytetarëve shqiptar jetojnë me më pak se 5000 lekë të vjetra në ditë. Shifër kjo e cila automatikisht sipas treguzve të organizatës së kombeve të bashkuara individin e klasifikon në individ të varfër. Riskojemi të zerohemi, të shpopullohemi si kom dhe reagimi kryeministrit në ikje i kryetarit të sektit Rama Cilish është që shqiptarët janë dembela, do vinë nga Bangladeshi, do vinë nga Siria. Pikrish, këtë plag të madhe, këtë hemoragji të shqiptarve e cila në masë më të madhe prek të rinjt, ne duam të frenojmë dhe e garanton kryetari Basha përmes programit të tij. Program i cili në thelb ka dy detyra kryesore. Në rast të parë ka antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe në rast të dytë ka ngritjen e mirëqenies së shqiptarëve. Ne të gjithë të dashur motra dhe vëllezër kemi nevojë të ringjallim besimin te njëri tjetri. Kemi nevojë të ringjallim shpresën. Kemi nevojë të themi me të madhe dhe qeveria duhet ta dëshmojë me fakte, duhet ta dëshmojë me politika që po ky vend do bëhet, ky vend do zhvillohet, nga ky vend nuk duhet të largohemi. Ne jemi të vendosur që në Vlorë të zgjidhim këto probleme madhore që për turpin e gjithë politikës shqiptare shoqërojnë Vlorën tash 30 vjet. Ne do të zgjidhim përfundimisht diskriminimin geografik, diskriminimin pozicional që është bërë në Vlorë, është zhvilluar në Vlorë në këto vite krahas atij diskriminim politik. Pse e them këtë? Vlora nuk është vetëm bulevardi Vlorë-Skel. Vlora nuk është vetëm skela dhe sheshi flamurit apo lungomarja që u bë me fondet e BE-s. Po Vlora është kudo ku ka Vlonjat, ku ka lagje të vjetra të Vlorës dhe mungon infrastruktura, mungojnë kanalizimet, mungon furnizimi me energji elektrike. Ne do ndërtojmë një Vlorë të barabartë për të gjithë. Vlora ka nevojë për politika të kujdesshme, për politika të vëmendshme në arsim, politika të vëmendshme në shëndetësi. Ne na rrezikon Universiteti i Vlorës Ismail Qemali, universiteti publik, rrezikon seriozisht, janë mbyllur degët, është ulur numri studentëve, rrezikon emrin, rrezikon reputacioni. Pse? Pse këta miratuan një ligj të arsimit të lartë që vetëm në dobi të studentëve dhe të arsimit të lartë nuk ishte. Në Vlorë që nga viti 1997, bashkinë e ka pasur socialistë. Vjerë Edi Rama të shenë Vlorë, edhe thotë, Vlora është lënë një gjendje të mjeruar, thotë. Këtu, thotë, nuk ka pasur asë i gjë. Po, tani, ku t'ja kërkonë të dhëveria i? Përse gënjen? Rama, për vendimin tim, ka mbaruar punë me Vlorën. Portin e dha i. Atë tuneli që dhe hapi për ta që janë matan Karaburinit e dha, me ato koncesionet e ti, po dhe këtë rrugën Orikum e dha, aeroportin e ka dhe, dhe tani ati intereson Durrësi, nuk e një për ta parë me Ramën këtu.
Të gjitha i thot janë gënjeshtra. Këtu do jemi. Ai ka mbaruar për Mevlorën. Mos e besoni. Mos e besoni se gjen ai në tërsinë e tij është një gënjeshtar i lindur. Është orator i Zotit, s'ke cituo. E mban gjallat audiencën për flet, ta dëgjoni. Mirë po poti, vësh llogarin poshtë të shikosh. Ai ka punuar vetëm si shtatë dhe kryetari për fasadën. Ka punuar për atë që duket. Por po të shtresh në periferi i Lorës, ose u bë një pjesë thjesht retorike, do të thonë, edhe që ka bërë një mbrëmje. Sikur të matni veten tuaj, të fusi dorën në xhep. Keni më shumë sot se para 8 vjetësh? Nga problematika dhe mija që më kanë detyruar, po thuaj se që unë talë Partinë Socialiste, duke qënë se nga familja rrjedh nga një familje socialiste, para jush zotohem që asë njëherë nuk do ta zgjidhja për njëherë të dytë Partinë Socialiste. Për dy fakte shumë të rëndësishme. Ka qënë një ndër studentet e gjuhës dhe letërsis, kur Rama ka pasur pushtetin, jam drejtuar në zyra të posaçme të cilat qeveriseshin nga Partia Socialiste, rreth reformës në arsim dhe pagesës së tarifës së shkollës, duke qenë se jo të gjithë kemi mundësinë ta paguajmë tarifën e universitetit, dhe në zyrat që jam drejtuar, më janë thënë fjalë shumë të rënda të cilat më kanë prekur dhe më kanë detyruar që mos ta zgjedh më Partinë Socialiste. Rastit dytë i cili më ka detyruar prap që mos të jetë zgjedhja ime Partia Socialiste, është fakti që ka pasur një biznes dhe kam një biznes familjar, të cilin e drejton vllai më i vogël, duke qenë se prindi mashkull më mungon, dhe Partia Socialiste është drejtuar për ta mbyllur pas një të drejta, apo pas një miratim, apo pas një vërtetim që duhet kë biznes të mbyllaj, duke shumë vetëm se po regulonin oborin e lavazhos, që është një biznes minimalt për të ushqyer një familje vlonjante. Thashtë edhe njerë pak më para, në qoftë se unë nuk do kisha mundësin që sot të isha në një vend pune ndryshe nga pjesare tjerë të lagjes time, që sot jam në detyrën e mësueses, duke besuar një institucioni privat nga Besnik Xhelo dhe Melisa Xhelaj. Këto janë dy arsyet më themelore që mua më kanë prekur, po jam e vetëdijshme që shumë nga ju të tjerët kanë problematika qoftë edhe më të mëdhaja, të paktën të prekurat të lagjes tonë. Pjesa tjetër që më ka bërë t'i besoj këti viti Partisë Demokratike, është një ndër përfaqësuesit e deputetëve, pedagogja ime, Alta Haluci, që më ka treguar edhe kur s'ka qenë në karike, ka qenë zëri i studentëve. Ne i kërkojmë